Përshëndetje, unë jam Joy dhe sot do ndaj me ju disa nga sugjerimet e mia për libra që duhet lexoni gjatë stinës së verës. Në verë, një pjesë e madhe e njerëzve marrin pushime, dita është më gjatë dhe na krijohet ideja sikur koha dhe përkushtimi ndaj leximit është më i madh se në periudhat e tjera të vitit. Duke marrë parasysh dhe kërkesat e klientëve në librarinë tonë, njerëzit në këtë kohë prirën kryesisht drejt librave jo artistik, të zhanrit psikologjik, motivim apo biografik. Unë do ta nisja listën time me sugjerimeve me librin Klubi 5 i mëngjesit nga autori Robin Sharma. Jo vetëm një libër, por një metodë, një praktikë, një analizë bazuar në neuroshkencë, i cili na tregon hap pas hapi mbi ato zakonet e vogla të përditshmërisë, të cilave nuk ju kushtojmë ndonjëherë dhe rëndësinë e dur, se si mund t'i përmirësojmë duke e parë dhe duke jetuar jetën në një mënyrë komplet ndryshe. Libri i dytë që është po aq i kërkuar sa Klubi 5 i mëngjesit, është Rruga në të cilën rallë shkohet nga autori Scott Peck, dhe libri i dytë Përtej rrugës në të cilën rallë shkohet. Në këta dy libra, autori rëmon thellë në ato situatat e zakonshme të përditshmërisë sonë dhe deri tek ato çështjet më të rëndësishme që ne shpesh i shohim si destinacion gjatë jetës. Autori na fton në një udhtim të cilin ne arrim vetë ta dallojmë mundën më të mbarë që duhet të ndjekim. Bilancin që duhet krijojmë midis atyre gjërave që realisht vlejnë dhe atyre të cilat do t'i harrojmë për një kohë shumë të shpejtë. Ndërsa për dashamirësit e librit, të cilët si në dimër, si në verë, vazhdojnë të qëndrojnë atë vorbulën e tyre drejt librave artistik, unë do ju sugjeroja tre librat e mi të preferuar nga botimet Albas. I pari është Shtërgjet nga nobelistja Olga Tokarczuk, i dyti Fizika e trishtimit nga Georgi Gospodinov, ndërsa i treti Shtatë çmendurit nga Robert Arlt. Të tre këta libra takohen në ngjarjet interesante dhe në personazhet e veçantë që kanë. Të gjitha ngjarjet vijnë si produkt i problemeve që vijnë prej ekzistencializmit filozofik. Çështjet morale, ankthi, frika përballë jetës, vdekjes, frika ndaj padituris, janë ngjarjet kryesore ku krijohet arkitektura metafizike e këtyre tre librave. Gjithashtu do doja t'ju sugjeroj edhe disa libra për të vegjëlit tuaj, klasikët që gjithmonë qëndrojnë në pjedestal, siç është Princi i vogël, Bëmat e Lizës, Aventurat e Dimpakut. Por gjithashtu do të veçoja një nga shkrimtarët më të mirë të letërsisë shqipe për fëmijë, Bedri Dedja. Së fundmi shtëpia botuese Albas ka botuar librin e fundit të autorit, Kalamajt e Pallatit tim, i cili vjen në dy volume dhe është një aventurë e jashtëzakonshme që të vegjëlit tuaj duhet ta lexojmë patjetër. Këto ishin sugjerimet e mia për leximet e verës, ju uroj lexim dhe pushime të mbara.